Jemi rikthyer me Anila Kalleshin, përshëndetje, mirëseerdhe Anila, dhe do të flasim për një çështje që ka lidhje ngushtimisht me stinën në cilën jetojmë, me dimrin. Ne shpeshherë dëgjojmë që gjatë stinës së verës mund të kemi humbje në peshë ose le të themi një dobësim fiziologjik që mund të jetë i natyrshëm, mua më ndodhe kundërta, por nuk e di se cila është mënyra e duhur e të ushqyerit gjatë stinës së dimrit. Vinë më shumë njerëz për të dobësuar në verë apo në dimër? Po, që rëndësi ka, në verë fillojnë të zhvishen nga gabimet e dimrit, edhe bënë më të përgjeshme, është plazhi për pare, janë veshët e shkurtra, të holla, transparente, duan të duken më bukur. Gjithë që nxjerrin më shumë në pa gabime që janë bërë. Gjithsesi, unë mendoj që natyra na ka dhënë mundësi për të zgjedhur si në stinën e verës, si në stinën e dimrit, po të kemi parasysh ushqimet e verës, ishin ushqimet të cilat na bënin të ishim të hidratuar dhe përmbanin shumë ujë në përbërjen e tyre. Ndërsa tani në dimër, temperaturat janë të ftohta, trupi ka nevojë të krijojë një stabilitet ndërmjet temperaturës së ftohtë për jashtë dhe temperaturës normale që duhet ketë vetë organizmi, dhe krijon ushqime të cilat janë më të favorshme për të stabilizuar këtë ndryshim temperature. Por gjithashtu duhet kemi parasysh që në dimër ftohtë përsëri gjaku fillon edhe mpikset, trashët. Ne ka dhënë ca perime fantastike jeshile të cilat na ndihmojnë në holdimin e gjakut. Pra jemi në një periudhë shumë të mirë dhe nëse duam të mbajmë trupin në formë, patjetër që mund ta mbajmë trupin në formë me disa truke të vogla, duke përzgjedhur ushqime të cilat janë të shëndetshme dhe të mira. Për shembull, Kemi lakërishtet, të gjitha lakërishtet, jeshile, lejla, të bardhat, të egrat, lakrat e Brukselit, janë të jashtëzakonshme, përmbajnë shumë pak kalori, por përmbajnë fibra mjaftueshëm, përmbajnë vitamina dhe minerale esenciale dhe shumë të rëndësishme. Kemi fasulet, të gjitha llojet e fasuleve, me pika, të kuqe, të zeza, të bardha, kafe, tjerzat, bishtajoret, bizelet, bamjet, janë të mrekullueshme për të na dhënë proteinat me origjinë bimore, të cilat na ndihmojnë në formimin e muskujve, pra ne nuk kemi një lëshim të trupit për përkundrazi. Tani që thua ti më Anela, se unë gjithmonë vras mendja, çfarë do hapim për drekë? Çfarë do bëjmë sot, çfarë do bëjmë nesër? Pa mbaruar darka, fillon dreka dhe një histori. Dhe kështu si numëron ti them, po unë ç'a bëj në jetë? Nuk ha fare. Se nuk bëj këto ushqime çdo ditë të jetës. Dhe këto janë shumë të mira, na ndihmojnë për të krijuar masë muskulare në organizëm, për të ndjerë të ngopur, për të marrë energji, pasi përmbajnë edhe sasi të konsiderueshme karbohidratesh, të cilat janë shumë të lidhura me ushqyerjen tonë korrekte gjatë gjithë kohës, dhe ne japim vitamina dhe minerale përsëri shumë të mira. Ushqime tjera kemi të gjitha perimet jeshile që ndodhin tani. Qepa, hudhra, duhet jetë në çdo gatim. Pa diskutim, janë antibiotikët më të mirë, të cilët na ndihmojnë mjaft mirë për të përballuar sezonin gripal, por natyrisht edhe në periudhat e Covidit do të ishin një zgjidhje fantastike. Pra qepa dhe hudhra, si të gjalla, si të gatuara, do të ishin shumë të mira. Preshi do të ishte përsëri shumë i mirë, spinaqi, pazit dhe sallatrat e ndryshme që na ofrohen nga panxhari, repa, janë elemente të cilat na ofrojnë pak kalori dhe vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Këto janë përsa i përkasin perimeve. Ndërsa tek frutat, kemi shegën, i cili është një frut i jashtëzakonshëm, përmban antioksidant fantastik, antocianinën, ajo që jep atë ngjyrën vishe, dhe ne gjithmonë themi që frutat dhe perimet që kanë ngjyrë vishnje janë të jashtëzakonshme pasi përmbajnë antioksidant shumë të mirë në luftën kundër radikaleve të lira, por gjithashtu edhe për një rinit përjetshme. Kështu që lëngun e shegës mos e ndani. Okej, duhet të jetë në formën e lëngut në mënyrë që të jetë sa më koncentruar. Në lëngun ose në kokër mund të jetë shumë mirë sepse edhe farat e shegës kanë veti të jashtëzakonshme. Madje edhe lëkurat që pjesa më e madhe i hedhin mund të bëjnë çaj. Janë të jashtëzakonshme dhe shumë të mira me vlera ushqyese të jashtëzakonshme. Lëkurat e shegës? Po. Zjen. Po. Më pas janë hurmat, edhe hurmat janë shumë të mira, natyrisht për personat të cilët vuajnë nga mjekësha. Farzeza apo frigoriferi? Të gjitha janë të shkëlqyera. Të gjitha janë të shkëlqyera, përmbajnë gojë. Por njerëzit vuajnë nga mjekësha, po thonë, për hurmat? Thash, përveç atyre që vuajnë nga mjekësha, ose diabeti, që nuk mund të konsumojnë sheqerin e tepër që ato përmbajnë, por si frut është me vlera të jashtëzakonshme. Është molla, është dardha, është ftoi, janë frutet e thata, në këtë kohë kemi gështenjën, kemi arrat, bajame, lajthit, zakonisht kemi gështenjën. Gështenjën, sa kalori ka në Anila, sepse ka të njërës që po uavure për para nuk pësin më farë.
Gështeja një grusht, diku 100 gram, ka 206 kalori. Që janë shumë. Dhe për të trejtur 206 kalori, nevojitan. 55 minuta ecje normale. Imagino. 25 minuta vrap dhe 29 minuta pist. Tua! Ose Bukur. Keni parasysh pra që nëse konsumoni një grusht gështenja dhe nuk doni të shtoni asnjë gram në trupin tuaj, duhet të bëni të paktën 55 minuta. Por gështenja është një frut i jashtëzakonshëm për atë që vuajë nga celiakia. Ne tashmë dimë që intoleranca ushqimore ndaj glutenit është përhapur në përgjithësi tek shumë njerëz. Dhe të gjithë ata që preferojnë të bëjnë një dietë pa gluten, free gluten, gështenja është e jashtëzakonshme. Më të mund të bëjnë bukën, mund të bëjnë ëmbëlsira të ndryshme, mund të bëjnë çfarëdo lloj gjëje, pra është free gluten. Gjithashtu, gështenja është e jashtëzakonshme për shumë gjëra të tjera, sidomos edhe për ata që duan të shtojnë peshë. Është një ushqim ideal. Gjithashtu edhe për ata që bëjnë ushtrime force, pra që bëjnë palestër dhe bëjnë shumë ushtrime force, do të ishte shumë e mirë për t'i dhënë energji, por gjithashtu edhe për t'i konvertuar në glikogjen në muskuj atyre që i nevojitet, pra, për t'i dhënë sheqerin në muskuj. Bukurë, ndërkohë, një nga elementet që shoqërohet me gështenjën dhe patjetër që unë nuk mund të ri papyetur, është vera e kuqe. Ka shumë kalori, pak kalori, kam përshtypjen që fillojmë të shtojmë pak sasinë. Nuk do thoja që ka shumë kalori, përmban antioksidantë shumë të mirë dhe është shumë e mirë nëse konsumohet një gotë për atë që e pin. Natyrisht, unë që nuk është se preferoj shumë dhe shijoj shumë. Problemi është kur fillon dhe abuzohet sasia. Pra nuk është problem nëse ti konsumon çdo ditë një gotë verë, në drek, me ushqim, sepse të ndihmon për ta tretur, të ndihmon për shumë gjëra, ndihmon për të pasur qarkullim të mirë të gjakut, për kolesterolin, por gjithmonë kur nuk abuzohet, sepse alkoli i tepërt në gjak kuptohet sjell probleme. Por gjithashtu kemi parasysh që 1 gram yndyrë konvertohet në 9 kalori, 1 gram alkol konvertohet në 8 kalori. Dhe nëse ham karbohidrate dhe proteina nga 4 kalori. Kështu që alkoli është i dyti për vlerën kalorike që ka pas yndyrave. Anila, jam kurioze se deri tani po flasim për ushqime të paprocesuara. Ndërkohë, nëse do të referoheshim kuzhinës botërore, nuk e di, vëmë re që në vendet e ftohta, kryesisht zonat veriore të çdo shteti pothuajse, kanë ushqime shumë të procesuara që mund të kalojnë ndoshta në zjerje, pastaj në furrë, pastaj të skuqura, pastaj në furrë. Mua më vjen në mend ushqimi i veriut italian që është goxha i yndyrshëm me shumë mish, pikërisht për të bërë ballë të ftohtit ose për të krijuar atë shtresën e dhjamit në lëkurë. Nuk e di si duhet ta procesojmë ushqimin. Është vërtet, ne kemi edhe mëngjesin londinez që është shumë i bollshëm, hiperkalorik, por kuptohet në stinën e vdimrit, energjitë që harxhohen janë më të forta. Do të thonë, ti për të përballuar ftohtin e madh të dimrit, kuptohet që ti harxhon kalori. Kështu që a kjo është arsyeja pse unë thash mbas më shumë peshë në dimër sesa në verë. Po. Harxoj 90% të kalorive të trupit. Sepse përpiqesh të ngrohesh pikërisht. Se kam gjithmonë ftohtë. E ke rezistencë harxhuese trupit. Po, po thoja si ti ti ke në Rusi që bin vodka. Pa fund për të. Pra, ushqime furre, tavë. Në Serbi këtej është mishi i thatë, është mishi pa fund konsumohet, dhe po t'i shikosh në forma janë perfekt. Nuk e përjashtoj mishin. Por, absolutisht edhe unë në regjimi që do jepja edhe për këtu në Shqipëri, mishi peshku do t'ishtë një element shumë i mirë për të konsumuar. Po janë gjatë vitit, të? Gjithmonë kuptohet që nuk duhet abuzuar, natyrisht sasia e yndyrnave të ngopura, është e dëmshme për sëmundit kardiake, kërësisht, për rinët e gjakut, për qarkullimin e gjakut, kështu që edhe abuzimi shumë nuk të tishtë shumë i këndshëm. Unë mendoj që në vëndet nërdike, le themi, lëvizet shumë, pra hargjimi këtyre kalorive të shumëta, indimon ata për të pasur një trup në forma perfekte. Po të shikojmë në Shqipëri, jemi po thuaj se pjesa më e madhe njerëzve jemi në një gjendje parazitare, le themi, në thojza. Dhe me thënë, është një... Të ecim 10 minuta me duket largë, i kemi distancat minimaliste. Është një mënyrë jetese tashmë e bastarduar, le themi. Pra nuk kemi aktivitet fizik, lëvizjet janë shumë të pakta. Dhe nuk do kishim nevojë për kaq shumë kalori. Do të thotë ke punën 5 minuta me makinë dhe merr makinën, nuk ecë në këmbë. Ndërsa andej lëvizet shumë në këmbë, lëvizet shumë me bicikleta, bëjnë
aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm për ta. Do të thënë, nëse në Shqipëri në orën 6 ti shkon deri 3 orë në një restorant apo në një lokal, ti po të shikosh, po të shkosh në vendin nordike. Ti baret i ke bosh, kafeja pihet në këmbë. Nuk është se si çuli është në mëngjes, shkon në orën 9 në bar dhe jetë në orën 12. Po kanë të ngrënë me orar, po kanë një mënyrë jetese tjetër. Është komplet si kujdesen për trupin e tyre dhe rriten që kur janë të vegjël me idenë e një trupi të shëndetshëm. Është komplet ndryshe. Fundjava e tyre është shumë e fuqishme. Pra, vazhdimisht kanë një stil jetese të jashtëzakonshëm. Onila, tani ky dimri na bën ne ëmbëlsir dashësit, tani unë kam qef vetëm çokoladën, po kote quaj vetën ëmbëlsir dashëse, na bën që të kemi qef edhe ëmbëlsirat nga pak, sidomos ato që janë me sherbet. Si ti përzjedhin? Para ca ditëve në zyrën time vjen një zonjë edhe më thotë që do bënim testin e intolerancës ushqimore, por gjëja do i vinte pas pak ditësh, edhe më thotë, dëgjoj, unë do e vazhdoj nga 3 janari, sepse deri në 3 janar unë do konsumoj një, më ka premtuar dikush që do më sjellë një baklava bio. Qesha me vete, e bëra direkt status, sepse nuk parria të konceptoja ku shëndron të bioja të kjo, të kjo baklavaja. Baklava, me petë të hapëra e shorë. Baklava me miell integral nuk hapet, është pa imagjinueshme, dhe bio i kishte thënë nga që do kishte gjalp, që gjalp shtatë. Ashtë gjithë i bërë me gjalp. Gjalp bio. Por është ndyre ngopur. Me shëqeri që nuk e kuptohet pse ishte bio, shërbeti do me thëmë pse ishte bio, dhe nuk po gjeja atë zanafilën, nga kishte ardë baklava bio. Kështu që... Nuk jam të gjitha më bërësirat njësoj, nuk është sa mund t'japim këshilla pra këmë shumë apo këmë pa. Vit për vit në studit e juaja, them që nëse keni një armik, nëse keni një person që urreni në ekstrem, ftojeni për natën e vitit të ri dhe dhurojeni të gjithë tepsinë baklavës. Jo, më jo, duam vetën tonë dhe duam ta mbajmë vetëm mirë ndonjëherë duke ngrënë apo edhe pak mirë për humorin. Jo. Në fakt panetone është njësoj apo është mund të jetë pak më shëndetshme, sepse tani kemi filluar dhe ne ne mund të ne mund të tatuajmë kekra të ndryshëm në shtëpi, natyrisht me miell integral, me karrot, me fruta. Me fruta natyrale, dhe kjo do e bënte pak më pak të procesuar, le të themi, ëmbëlsirën. Dhe nuk do ishte ndonjë mëkat i madh nëse ne do pinim një çaj me një kek të bërë vetë në shtëpi, ku përbërësit do të ishin bio, organik, natyral, edhe të shëndetshëm. Pra nuk do abuzonim shumë me sasinë. Pra, nëse keku do i linim ëmbëlsirën e frutave që do kishim, nuk do kishim gabuar. Nëse do vinim sheqer të bardhë, patjetër që do kishim diçka më ndryshe. Që shumë mendoj të këmbëlsirat, ne mund të ëmbëlsohemi me gjyra të shëndetshme dhe të mira. Në një nga fotot që kaloi, pam disa kërpudha që besoj që do të rikthehet shumë shpejt, dhe meqense Shqipëria është edhe vend ku kërpudhat edhe ato më të mirat mund të gjenden lehtësisht. Kërpudhat kanë proteina të jashtëzakonshme dhe kanë vlera ushqyese fantastike, sidomos në periudha gripale, në supra të ndryshme, në gatime të ndryshme, kërpudhat janë një element shumë ushqyes dhe me vlera të jashtëzakonshme. Por gjithmonë është shumë e rëndësishme që ato të jenë të freskëta, të jenë të ruajtura mirë, të ambalazhuara mirë, pa probleme, pa defekte, sepse mund të shkaktojnë lëkime të jashtëzakonshme. Një tjetër fotografi paraqiste frutat e thata, që janë të mira në Justin, po me qënë se... Frutat e thata janë shumë të mira. Zakonisht, përdore, njerëzit kujtojnë për të ngrënë frutat e thata, vetëm në ditët e fundit të vitit të ri, blejnë disa qeseme, po frutat e thata janë të jashtëzakonshme gjatë gjithë vitit. 5-6 kokra, bajame, ara, apo lajthi, çdo ditë do të ishin shumë të mira për të marrë vitamina dhe minerale esenciale. Por për personat që kanë mbi peshë, duhet jenë pak të kujdeshëm, sepse vlerat kalorike të tyre janë të jashtëzakonshme. Problemi me frutat e thata, Anila, është që njëra të rreqë tjetrën, dhe është shumë e vështirë të ndalosh njërë që ke filluar. Kur bëhet fjalë për trupin tënd, ti se ke problem të tërheqësh të shita. Jo, e kam fjalën që sepse je shumë mirë. Ndodh pak a shumë për të gjithë që merr një kokër bajame dhe pastaj nuk ndalon dot më. Merr një kokër kikirik dhe kthehet kështu si. Sigurisht, po them, nëse ti do konsumosh, nuk do kesh asnjë problem. Thjesht problemi do jetë në personat që kanë mbi peshë, tek ato për të kontrolluar kaloritë që merren. Për ata për shkakun që bëjnë sport, do të ishin vlera fantastike të shtuara. Mirë, ndërkohë gjeli i detit edhe pula e detit, si janë me kalorit? Jo, nuk është se kanë shumë kalori. Kuptohet vlerën kalorike të tyre, është gjalpi që lyhet, lëkura,
e cila përmban yndyrnat të ngopura. Por do të ishte shumë fat nëse çdo kush do ta përdorte gjatë gjithë vitit gjelën e det, po është ne kemi krijuar një mentalitet që duam ta shikojmë ashtu të paprekur, pa e hequr asnjë këmb, asnjë qafë, asnjë krah gjelit të detit, teti gjithë i tëri. Dhe natyrisht ajo nuk mund të konsumohet nga familja sepse familjet sot janë reduktuar shumë në numër, 3-4 persona në shtëpi dhe është shumë i madh. Dhe ti do duhet ta riciklosh dhe ta konsumosh për 3-4 ditë, gjë që nuk ka pastaj asnjë lloj vlere ushqyese. Por nëse ne do e konsumonim gjelin e detit gjatë gjithë stinëve të vitit, do të ishte vlerë shumë e mirë sepse përmban triptofanin, një aminoacid që është vështirë për të gjetur në ushqime të tjera, por që ka vlera fantastike për shëndetin tonë. Kështu që nëse e konsumoni gjelin e detit pa atë lëkurën, edhe jo me shumë gjalp të gatuar, do të ishte shumë mirë. Mirë, me çfarë ta mbyllim ditën? Me një çaj që e bëjmë nga frutat, sepse përpara se të shkojmë te çaji, që të na japësh disa këshilla për të shtuar peshë për ata që duan dhe për të humbur, për ata që duan të humbasin edhe gjatë këtyre ditëve dhe të detoksifikohen, patatet, Anira. Patatet për ata që duan të shtojnë peshë janë fantastike. Kanë një seshtë pafund, karbohidrate shumë të mira, dhe ndihmojnë shumë mirë në, për shembull, ata që kanë gjymtyrë të ftohta, po të mbajnë patatet nëpër duar apo nëpër këmbë. Apo të sytë për ata që kanë rrath të zi. Apo ato të rrath të zyve janë të jashtëzakonshme dhe shumë të mira. Kam mirë ushqyer se fantastike. Pra patate që ka zëvendësuar bukën dikur. Natyrisht ndihmojnë shumë edhe për të shtuar në peshë, të pjekura, në furrë, do të ishin shumë të mira. Patate ambër pastaj është shumë e mirë pasi përmban dhe beta karotenin ekstra nga patatja e bardhë. Çka ka dhe karrota? Çka ka dhe karrota? Edhe domatja. Ndërsa kur flasim për të shtuar peshë si mund të shtojnë të tjerët, e tha me frutet e thatë do të ishte përsëri shumë mirë, avokadoja, e cila përmban vlera ushqyese të tjera zakonshme dhe vlera kalorike gjithashtu. Natyrisht mishrat do të ishin një element tjetër, fasulet, thjerëzat, bishtarët do të ishin ushqime të cilat do i ndihmonin për të shtuar peshë. Dhe mos harojmë frutet e thata, po flasim për kajsitë e thata, për fisht, do të ishin shumë të mirë për të shtuar. Po, është ai vargu i fiqve që nuk mungon në tavolinë në tryezat e festave. Po, që mund të hash një edhe vdes, është kështu si bomb velje, më duket. Kurmat arabis, përsëri dhe ato janë shumë të mira. Por gjithmonë të kujdesshëm persona tani që duan të humbasin peshë, por unë them që nuk duhet shumë të kujtohemi në këto ditë të festave, ndoshta për të humbur peshë këto ditë, sepse ja lejojmë çik vetë, sa ka problem. Kështu që çfarë çaj rastu përdorim, se mua më tregove një sekret, tani sigurisht frutat e stinës janë shega, tham, hurma, mandarina dhe portokalli, mollët, dardhat, ftojnët. Më tregove këtë sekretin që lëkurën e shegës, ashtu siç është, apo jo thjesht të pastruar mirë. Edhe të thara mund të jenë, por edhe ashtu siç janë, janë shumë të mira sidomos në periudhat gripale. Mund ta bëjmë çaj. Po, ndikojnë mjaft mirë edhe në pastrimin e enëve të gjakut. Janë shumë të hidhura, por me vlerë ushqyese të jashtëzakonshme. Ah, kanë dëshirë, domethënë. Sa keq. Se ke provuar të kalosh në një cop. Më merr për pilëngun e shegës të shtrydhur, s'ka problem. Çfarë çaj tjetër mund të përgatisim? Me frutet e pyllit, edhe ato janë shumë të mira. Çaji i boronicës për shembull është i jashtëzakonshëm. Por gjithashtu ka edhe çaji i malit, pastaj çaji bliri, çaj kamomili, turli soj çajra, mund të gjejmë sot në treg, kemi pa fund çajra. Natyrisht do preferoja që të konsumoheshin në vaktin e pas ditës, por edhe në darkë para gjumit, për të bërë një gjumë të qetë, pse jo, mund të konsumoheshin një çaj. Mirë, të hamë shëndetshëm është thelbi, ose të ushqehemi, se është fjalë më e bukur të ushqehemi, se ne themi të hamë bukë, edhe kur hamë gjelë, edhe kur hamë mishë, ku dyon, do shkojmë të hamë bukë. Duhet të heqim bukën e para? Jo, dhe nuk është të thënë që duhet të heqim bukën, absolutisht jo. Nëse buka është integrale, nëse ti konsumon në mënyrë të saktë, pra nuk abuzon me sasinë e bukës, nuk e pse heq bukën. Buka është një ushqim i jashtëzakonshëm, përmban karbohidrate shumë të mira dhe vitamina B kompleks, të cilat janë shumë esenciale dhe të shëndetshme për organizmin. Kështu që ne në asnjë mënyrë nuk përjashtojmë karbohidratet nga ushqimi i përditshëm. Nëse duam të jemi selektiv, ajo çfarë është më rëndësishme. Nëse duam të ushqehemi shëndetshëm, duhet të dëgjojmë Anila Kalleshin në kohë moderne ose në hapësirat e saj private pastaj. Po ne kemi fatin të kemi javë pas jave, herë pas here, kështu që këshillat e tua janë absolutisht të vëra, edhe uroj që t'u kenë shërbyer atyre që na dëgjojnë. Faleminderit që ishe me ne, Anila. Kënaqësi.
Ai shumë në shërben, sa imagino, më vinë mesajën në inboxin tim personal që më thonë, dëgjo, thuaj pak Anila, si të mja muajnë djetë që të do pësojmë kajsh. Në më falë, Anila, është Anila, shkonë të Kanila, shkonë të Kanila, sepse ne nuk mund të pësim për të qitë ju që keni probleme me shëndeti, se që papa sta. Faleminderit edhe një herë. Da në përpa që asë të këtemi me muzikë, sepse është festivali këngës, vetëm pas njësa ditë është.